Që gratë shohin shtrembër gratë. Jo, njerëzit me ambicie, njerëzit me zili, që janë të ndryshëm nga ato me ambicie, njerëzit e vegjël nuk i duan njerëzit e arrirë, nuk janë gratë. Lufta, mikeshat e mia, që bëhet mes burrave, është e frikshme. Por negociata që bëhet mes burrave është mjeshtërore. Unë mendoj që i kemi dhënë shumë pak fokus të kuptojmë se si burrat interaktojnë dhe ndërveprojnë dhe të mësojmë nga fakti që shoqëria njerëzore i dha mundësi për 1000 arsye të arsyeshme që burri të dalë në jetën publike me qindra qindra vite para nesh. Dhe ajo që ata dinë është që mua më më shokonte kur isha në politikë dhe kudo tjetër, është që ata zihen këtu, pajtohen këtu. Është që ata shahen këtu, negociojnë këtu. Është që ata shahen deri në fund me të gjithë emrat e organeve gjenitale dhe nuk ka asnjë problem t'i thonë njëri tjetrit hajde lujmë lojë. E të rrinë deri në orën 4 të mëngjesit dhe pastaj të kthehen në 5 dhe bezdisen nga gruaja që është bërë xheloze që s'i ka ardhur deri në 4.